pavarësisht ankesave që mund t'i kemë, shteti jonë po zhvillohet, po ecë me hapa të sigurt dhe sidomos kohëve të fundit jemi shumë të lumtur që shteti i Kosovës e ka shtrisë sovranitetin. Sot me shumë mall dhe kënaqëri e kujtojmë atë ditë dhe falenderojmë gjithë qytetarët anë kënd troje shqiptare. Me dy armë që kishin, ata rezistuan për mësa 10 orë kundër forcave të shumta të policisë. Është njëri nga ata të cilët punuan vazhdimisht, ishin në përburgje, dolën, vazhduan, luftuan dhe ranë. Dhe sot kur po vim në përkujtime, po jemi të lumtur për arsyen se pavarësisht ankesave që mund t'i kemë, shteti jonë po zhvillohet, po ecë me hapa të sigurt dhe sidomos kohëve të fundit jemi shumë të lumtur që shteti i Kosovës e ka shtrisë sovranitetin e vet anë kënd vendit, që ushtria jonë është forcu dhe po e shohim që po duket që jemi drejt finalizimit të atyre ëndrave të vërteta, e punëve të vërteta gjithë heronjeve. Sot po bëhen 36 vite ku ranë heroikisht Fahri Fazliu dhe Afrim Xhitia në një luftë të përbarabartë me forcat serbe. Sot me shumë mall dhe kënaqëri e kujtojmë atë ditë dhe falenderojmë gjithë qytetarët anë kënd troje shqiptare që kanë ardhur sot të na respektojnë, të na nderojnë dhe të nderojnë dëshmorët e kombit. Po është një peshë, është një krenar,i po është edhe një përgjegjësi e madhe. Bashkë kemi dënuar nga 8 vite burg, pas daljes nga burgu kemi vazhduar veprimtarinë tonë në kuadër të organizatës së fshehtë Lëvizja Popullore e Kosovës. Kemi organizuar demonstratat në gjatë vitit 89, kur i kujtojmë me shumë krenari, me shumë pietet, shokët tanë, bashkëveprimtarët tanë, Afrim Xhitin dhe Fahri Fazliun, të cilët u ndodhen të rrethuar në mesditën e 2 nëntorit të vitit 1989 dhe me dy armë që kishin, ata rezistuan për mësa 10 orë kundër forcave të shumta të policisë dhe në një luftë pabarabartë ranë heroikisht, duke u bërë shembulli sakrificës